Përshëndetje të gjithëve, mbasi që janë duke ndodhur shumë gjëra lidhur në Kosovë me politikë, me këto gjitha sene që janë duke ndodhur, më duke drejtë që të marrë vetëm pak kohë dhe të jap një koment lidhur me arsyet se pse unë mendoj se gjërat janë ashtu siç janë. Ne e dim se njerëzit jemi të zhgënjur me udhëheqësinë tonë në Kosovë, jemi të zhgënjur me si gjërat kanë shku deri tash, u bën pothuajse 20 vite tash mbas luftës edhe gjërat nuk kanë shkuar ashtu siç popullit dëshiron, gjërat nuk janë duke u përmirësuar, Kosova nuk është duke u themeluar si një shtet i pavarur, nuk po shkojnë ashtu qysh kemi shpresuar që gjërat do të shkojnë mbas lufte. Edhe pyetja që ndoshta është në mendjet tona është ajo, sa ka shpresë? A ka shpresë për Kosovën? A ka shpresë për këtë vend? Edhe kur e bëjmë këtë pyetje, përgjigja është po, normal që ka shpresë gjithmonë, por jo me këta njerëz. Jo me këta njerëz që kanë zemra të tilla që ku dëshira kryesore është që vetëm e ngrit veten, vetëm e qenë pushtet vetë, dhe mos me pas kur farë interesi për tjerët, kur farë interesi për popullin. Kështu që ajo që ka duhet them është që është një problem më i madh që ne nuk e shofim, që është ka i shkakton këto gjona. Shka Kosova ka nevoj është për njerës që për udhëheqësa që i frigohen përëndis më spari. Si kur çdo person të i frigohet përëndis, a i do të veproj me drejtësi, me sinceritet, me nderë. Mirë, po kur ne nuk kemi frikë nga Zoti, kur ne mendojmë se ne jemi Zotë vetë vetës edhe nuk do t'i japim llogëri kërkuaj për gjëra që ne i bëjmë, më të vërtet nuk pritet diçka e mirë. Edhe udhëheqësa tonë, edhe shumica popullit tonë Kosovë, ne jemi njerëz që e kemi lënë anash Perëndin, nuk kujdesemi se çka ai thot, nuk kujdesemi se çka ai kërkon, edhe thjesht jemi duke jetuar pa kurfar brengës se çka po bëjmë, apo a jemi duke ecur në bazë të asaj se si krijuesi ynë na thot që me ecë. Kështu që kur ne i shohim gjitha këto gjëra duke ndodhur, edhe kemi pritur edhe kemi shpresë që ndoshta një ditë njëri nga udhëheqësat do të veprojë me drejtësi, do të punojë me nderë, me sinqeritet. Mirë, po fakti është që çdo person mbas fjalës Perëndis, çdo person është i korruptuar, çdo person është mëkat në zemër, është sistemi sklav i mëkatit, edhe me prit drejtësi edhe sinceritet, edhe nderë prej një personi tillë është sinqerisht e kotë. Është sikur të presësh trandefila nga një kaq, që themi ne në gjuhën popullore. Nëse rënja atje është kaq, ai nuk do të sjellë trandefila lart, për arsye se rënja është diçka ndryshe, ose sikur të presësh molla nga një pemë që nga natyra është murrëz, për shembull. Edhe nuk mund të ndodhë kjo. Nuk mund të pritet një gjë e tillë. Edhe me udhëheqësa tonë, pa marrë parasysh është Isa apo Hashimi apo Lima apo Kurtja, kushdo që të jetë, zemra e tyre mbas fjalës Perëndis është e korruptuar, është mëkatare, edhe kjo i shtyn njerëzit që me qenë vetjak, me pas interes veç për veti, më rritë në postet larta, me pas pasuri për veti dhe mos më kujdes për tjerët. Më kati i bën njerëzit që t'jenë vetjak. Mirë, po sikur njerëzit të ktheheshin të Perëndia edhe t'i bindeshin fjales tina, edhe t'i bindeshin fjales Perëndis kur thët që duaj e të afërmin tënë si vetë vetën, sinqerisht gjërat dhe t'ishin ndryshe. Nëse cilë do të kujdese për të tjerët, më shumë se sa për vetën, edhe kështu ndërtohet një këmbë, ashtu që shduhet. Kështu që shka ne kemi nevoj, shka Kosova ka nevoj është për njerës që Perëndia i prek zemrat e tyre edhe i ndryshën ato edhe i kthen ato për vete, edhe atëherë ata do t'jenë të sinqertë dhe do t'a praktikojnë drejtësinë, nderin e sinqeritetin dhe gjitha këto. Kështu që
çka ne duhet kërkojmë, ne duhet të lutemi Perëndis sinqerisht që ai të ndërhyjë edhe të ndryshojë zemrat e udhëhecave tonë, zemrat e popullit tonë, në mënyrë që ata me punu për Perëndin. Nëse një person, shiqoni, nëse një person ja ka frikën Perëndis, ai nuk do të bëj gjëra të këqija ose gjëra të pandershme edhe kur është veç vet, kur nuk e sheh askush sepse ai është duke u kujdesur për Perëndin. Kështu që kjo është thelbi çka duhet ndodhë nëse ne duam që ta kemi një këmbë ashtu siç duhet, një shtet ashtu siç duhet. Edhe fjala e Zotit na jep përgjigjen se si kjo mund ndodhë, se si një person mund të ndryshohet në zemrën e tij. Mëkati, si që thashë fillim, çdo person është mëkatar, çdo person e ka thyer ligjin e Perëndis dhe është bërë skllav i mëkatit dhe shaka, ajo që është më së shumti e nevojshme është që Perëndia me na çliruni, me na nxjerr nga kjo skllavërim i mëkatit dhe me na dha dëshira të reja që ne me dash drejtsinë, me dash sinqeritetin, me dash nderin, me dash të afërmin tonë, me punu për tjerët, për interesat e tjerëve dhe jo veç për vete. Edhe fjala e Zotit na thotë që një gjë e tillë mund të ndodhë kur ne besojmë në atë se çka Perëndia ka bërë përmes Krishtit në kryq. Shini se për shkak se njeriu është skllav i mëkatit, është e pamundur që ai ta çlirojë veten nga skllavërimi i mëkatit. Ne jemi komplet të korruptuar në zemrat tona. Edhe çka Perëndia ka bërë përmes Krishtit, ai e ka dërguar birën e tij në Krishtin që ka vdekur në kryq me qëllim që ai të na çlirojë neve nga këto mëkate. Edhe tash fjala e Zotit na thotë që kushdo që pendohet për të këqijat, për mëkatet tona, edhe kushdo që beson në Krishtin që ai ka vdekur për këto mëkate, ai person bëhet një krijesë e re. Edhe kjo është saksisht çka ne kemi nevojë. Ne kemi nevojë për ndryshim të zemrave. Nëse zemra nuk ndryshon, ne mund të vendosim një fasadë jashtë dhe të reagojmë ndryshe, mirë po nëse rrënja nuk ndryshon, frytet kanë me qenë ashtu siç është rrënja. Kështu që kemi nevojë që zemra më ndryshojë. Edhe fjala e Zotit na thotë tek 2 Korintasve këtu 5:17, thotë që nëse dikush është në Krishtin, ai është një krijesë e re. Kjo është shumë e vërtetë, kjo ndodh, është duke ndodhur të gjithë botës, njerëzit që kur pendohen edhe besojnë Krishtin, Perëndia e bën një operacion zemre, e merr atë zemrën katare, e largon edhe vendos një zemër të re, është një krijesë e re. Edhe kjo krijesë e re reagon ndryshe. Kjo krijesë e re vazhdimisht ka dëshirë për drejtësi, ka dëshirë për sinqeritet, ka dëshirë për nderë. Dhe kjo është çka ne kemi nevojë. Kështu që thirrja është, gjë e kryesore që ne duhet të bëjmë është që ne të kthehemi tek Perëndia, të kërkojmë atij që ai më na fal neve për mëkatet tona, dhe të kërkojmë që ai më ndërhyjë edhe më prek zemrat e udhëhecave tona dhe më ndryshojë ato, më hap sytë të tyre që ata më pa mëkatin e tyre më kthyjnë te Perëndia, më pendu, më kërku Krishtit që ai më ardhë më ndryshojë zemrat e tyre. Edhe kur kjo të ndodh, atëherë kemi me pas një udhëheqësi që është duhet. Kjo është shpresa e vetme. Shpresa e vetme për Kosovën është ungjilli. Ungjilli i Jezus Krishti që njerëzit më pëndu edhe më besu në Krishtin. Edhe në momentin që ata besuin, ata do të ndryshojnë komplet. Nuk do t'jenë më sklevërt në katit. Nuk do t'jenë më të uritur për pasuri, për interesat e veta. Por do t'jenë të uritur për drejtësi, për midash tjiret. Pse? Sepse ata do të dëshirojnë që me knaqë Perëndin, edhe kjo e knaqë Perëndin, drejtësia, sinceriteti, nderi, ndihma ndaj tjerëve, kujdesi për tjerët. Kështu që ju kisha kërku, juve si të krishterë, që të sinqerisht të lutemi që Perëndia më ndërhy në Kosovë, më ndërhy në udhëhecat tona dhe më ndryshu zemrat e tyre. Qka udhëhecat tona, Ramushi, Isa, Hashimi, gjitha shka ata ka nevoj është që Perëndia më ndërhy edhe më ndryshu zemrat e tyre. Edhe atëherë gjërat do të ndryshojnë për gjithë Kosovën. Për ju që nuk jeni të krishterë, ju kisha thonë që ta kërkoni Perëndinë.
Kërkoni ati që me ja zbulu vetën e ti juve, që ju me pasë kush përëndia është dhe qëka a i kërkoni. Kërkoni fjallën e ti, kërkoni qëka a i thëtë dhe bindjën e asaj. Këthehuni të Krishti, a i që i falë mëkatët e njerëzve, a i që u bësë sakrificë për të paguar për mëkatët të unë, në mënyrë që të në qlirej, që të në qlirej nga tu. Kjo është shpresa e vetme. Vetëm edhe një vargë që duhet të lexoj, kjo është në Djatën e Vjetër, tek 2 Kronikave 7:14. Është një varg shumë i famshëm, por është një thirrje nga Perëndia që ai ja bën njerëzve me një mënyrë thotë që nëse ju dëni që kumbi juaj të jetë një këmb i shëndosh, që vendi juaj të jetë një vend i suksesshëm, jashtë ka Perëndia thotë. Ai thotë tek 2 Kronikave 7:14, në qoftë se populli im i cili thirret me emrin tim përullet, lutet, kërkon fytyrën time dhe kthehet prapa nga rrugët e këqija, unë do t'a dëgjoj nga qielli, do t'i falë mëkatin e tij dhe do t'a shëroj vendin e tij. Kosova ka nevojë për shërim. Kosova ka nevojë për shërim nga mëkati. Edhe nëse ne kthehemi tek Perëndia, i kërkojmë atij, na e kërkojmë fytyrën e tij. Nëse secili person e bën këtë, imagjinoni çfarë bekime do të kemi ne nga Perëndia. Kështu që ka shpresë për Kosovën. Ka shpresë për Kosovën. Por kjo shpresë vjen atëherë kur Perëndia ndërhyn edhe i ndryshon zemrat e njerëzve. Edhe për këtë ne si njerëz mund të lutemi sinqerisht që t'i kërkojmë atij që më ndërhyj në Kosovë. Faleminderit për dëgjimin. Zoti ju bekoft.